Zyrtari i lartë i OBSH-s gjen zgjidhjen finale për koronavirusin. Deri më tani, doktorët nuk kanë gjetur asnjë kurë të drejtë për drejtë ndaj koronavirusit. Të gjithë pacientët e shtruar në spitale trajtohen me ilaçe që lehtësojnë gjendjen derisa trupi i përgjigjet virusit, por jo se kanë ndonjë medikament që sulmon direkt virusin. Rjedhimisht zgjidhja është gjendur tek parandalimi. Kështu këshilltari i lartë i drejtorit të Organizatës Botërore të Shëndetit, Dr. Bruce Allworth, ka zgjidhjen e tij, të cilën kërkon që ta aplikojë çdo vend. Sipas tij, deri në gjetjen e vaksinës, zgjidhja është 1, zbulimi sa më parë dhe pas zbulimit 2, izolimi i rasteve të zbuluara. Ai thekson se zbulimi duhet bërë përmes kryerjes së testeve masive të popullsisë, duke ndjekur shembullin gjenial të Koresë së Jugut. Kjo e fundit aplikoi testimin masiv dhe jo rast pas rasti siç vepron Shqipëria. Testimi masiv bëri që të zbulohen sa më shumë të prekur brenda një kohe të shkurtër, duke marrë masa direkt ndaj tyre, siç është izolimi dhe trajtimi në spital nëse do të jetë nevoja. Aktualisht mjaft vende po aplikojnë kufizimin e lëvizjeve, por sipas doktorit kjo nuk funksionon, sepse virusi mund të shpërthejë në një moment tjetër. Mundësia e shpërthimit të virusit në një moment të dytë nëse aplikohen vetëm kufizimet është konfirmuar dhe nga studiues të tjerë. Nëse nuk merren masa përmes zbulimit dhe izolimit të prekurve, thjesht kufizimi qytetarëve është si të shkelësh frenat dhe në momentin që ti heq këmbën nga frenat, do të përballesh sërish me një val të reja virusi. Është shprehur ai.